Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen priti sot liderët e Ballkanit Perëndimor. Në foton familjare, von der Leyen qëndron mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Në krah të Ramës qëndron kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Më herët sot Rama zhvilloi një konferencë me presidentin e Komitetit Ekonomik dhe Social Europian, Oliver Röpke. Ndërsa ka takuar dhe drejtorin e përgjithshëm të fqinjësisë dhe negociatave të zgjerimit, Gertjan Kupman. Në fokusin e takimit të liderëve të Ballkanit Perëndimor me Ursula von der Leyen ka qenë informimi mbi objektivat dhe misionin që do të ketë Komisioni Evropian në 5 vitet e ardhshme, aq sa zgjat dhe mandati i dytë i von der Leyenit në krye të këtij institucioni. Qëllimi kryesor i takimit ishte diskutimi i agjendave të reformës dhe rritjes, të cilat pothuajse të gjitha vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor i kanë dorëzuar Komisionit Evropian si parakusht për marrjen e pagesave të para nga plani rritjes për Ballkanin Perëndimor, që u miratua nga BE-ja në maj të këtij viti. Përmes planit të rritjes, Bloku Evropian planifikon të ndajë rreth 6 miliardë euro për vendet e rajonit nga viti 2024 deri në vitin 2027.